Përshëndetje, uroj keni gjithë mirë. Sot do ju marr me vete në Budva. Në fakt, kam dhënë fjallën që të shkoni më përpara videon e Santorinit, Mykonos dhe ishuj të Greqis. Vlogu në kroqierës më pak fjallë. Por, duke qenë se kemi një problem me kompjutrin, deri sa të marrë kompjutër të ri, ajo video do shtyhet. Kështu që do ju marr me vete sot në Budva dhe do ju tregoj çdo gjë si gjithmonë. Dhe sot siç e shikoni, jemi komplet familja. Thoni një përshëndetje familja. Përshëndetje. Agele. Përshëndetje. Edhe duat ju them që kjo video do të qirohet me telefon sepse nuk mund të ngarkojmë memory card të aparatit, sepse kam vetëm një derisa të shkojmë Greqi të marr një tjetër. Dhe derisa të rregullojmë edhe kompjuterin që të editojmë videot, deri atëherë duhet çdo video ta bëj me telefon. Rëndësi ka të bëjnë videot. Kështu që tani jemi rrugës për në dogan. I ram pak gjatë, i kemi ram nga si quhet dogan? Hanihoti, sepse do vim njëherë në Delta City. Dhe arsyeja që po shkojmë ne sot në Budva është kam ditë lindjen. Edhe një qinë të qako. Faleminderit. Kam ditë lindjen edhe po shkojmë në Budva, dorim të qëndrojmë vetëm 3 ditë. Apo 2 ditë. 2 net dhe 3 ditë. Në fakt do shkojmë në një hotel që na është bërë si shtëpia jonë e dytë, sepse shkojmë pothuajse, jo pothuajse, çdo vit ka raste vemi dhe 2 herë në vit. Atje më shumë shkojmë për fëmijët sepse për fëmijët është mirë, ka lodra, ka aktivitete, ka pishina, është deti afër dhe në fakt fjalë kënaqen fëmijët. Kënaqen fëmijët. E jo vetëm fëmijët. Okej, dhe mami. Në fakt ju shumica nga ju jam e sigurt që e njihni atë hotelin në Budva, Iberostarin. Por gjithsesi un do ja u tregoj ju të tjerëve që nuk e keni parë ndonjëherë. Jemi në dogan dhe harrova të tregoj dhuratën që mora nga dorë. Shikoni. Faleminderit shumë. Faleminderit. Dhe si që shikoni ne sa po erdhëm te Delta City, do pushoni pak. Do pushoni pak se po bëj video. Tani do futemi të shikojmë mos ka ndonjë gjë të lezeshme, nuk do vonon mi shumë që të ikim. Dhe si përfundim në Delta City, përveç një bluze që ble vidoni, nuk gjetëm gjë, se doja të bleja edhe diçka për Angelon, por nuk është se gjeta. Dhe çmimet ishin shumë shtrenjtë dhe vajtëm në supermarket që morëm ca kështu këto lloj që snacks. Tani jemi rrugës për në Budva. Arritëm dhe me sa duket pas ka plot shqiptar dhe plot njerëz, nuk gjen parking. Sa të parkoj makinën, të futemi dhe vazhdojmë. Sa po erdhëm? Mirë do ishte të futesh atë dhe bëja një masazh, sepse ka një dhimbje të mesh në qafe. Qafe? Agile? Ka bërë blerje të ti, Agile? Arrova që them që blevi dhe to të Delta City. Hajtë shpi se duhet vëmë të resepcionit. Po pres donin të sjellë pasaporta Cela në makinë. Dhe ndërkohë që tregoj pak këtu te balkoni i recepcionit. Vendin. Në kërkim të dhomës. Po pastrojnë dhomës këtu. I kam kërkuar të recepcioni tash me jepin një rrobë të mirë sepse kam ditë lindje. Që ka fëmijë të lumtur. Uroj të më kenë dhënë dhomë të mirë. Normal që i prisë dhomat janë më të vjetra këtu se kemi qenë kaq herë dhe dim që hoteli është 60 ca vjeçar. Por është i pastër, kjo ka rëndësi. Të paktën nuk do ecim për çeri vogël. Është e madhe.
ecëm. Më than që kemi. Më than, ah, tani sa pas kanë lar. Më than që kemi pamje nga deti, pas kemi një balkon të vogël. Shumë mirë, deri tani jemi të kënaqur me dhomën. Dhe kjo këtu është banja. Të thuash ti që ky ka fytyrë engjëllor dhe është kaq i mirë. S'ke ndajt fare mirë sot. Goj dhe outfitin. Por tani duhet të ndrojmë sepse plasa me këtë gjen, me këtë futer hoodie kaq të trash, do ndrohemi dhe do shkojmë direkt te pishina ose në plazh. U ndruam dhe tani po shkojmë të ham drekën. A do vish? Shkojmë në kajam. Ti do vesh te pishina? Po. Ju tregoj për pak dhe ambientet këtu. Kërbësha ime, e ditë linkjes. Ka zërë. Nuk berëm një gëzuar. Të berëm do me thënë, po tani në fund. Du gëzë është në doma. Haj, në shumë të shumë. Faleminderit. Ja, Solica, e ka to, Solica. Ka ishte poli. Ju të rëgoj shumë gjera sot, por nesër ju premtoj dhe ju të rëgoj komplet hotelin. Sot pasi jam me familjen këtu, janë dhe prindrit e mi dhe vëllajim këtu, dhe u habitëm sepse po shionim darkën dhe nuk pata mundësi që t'ju të rëgoja restorantit tjetër që ishim sot dhe t'ju të rëgoja pak dhe pjesët e hotelit. Por nesër do ju tregoj çdo gjë. Mirë mëngjesi, sot si që shikoni koha është pak si e vrentur. Të rëkoj pak. Dhe nuk e dija do kemi mundësi që të bëjmë plazh. Tani do s'bres që të ha mëngjesin sepse gjithë të tjerët janë poshtë, përveç Eli që Eli akoma fle. Tani do s'bres poshtë dhe unë. We'll be right back.
U bërëm gati. Dukem këtu të pasqyrat, ju tregoj pak veshin. Shikoni si kam xhaketën mbrapa të hapur. Shikoni. Sekond. E shikoni këtu mbrapa, sa super është. Atëherë, u bëra gati dhe tani do zbresim poshtë sepse gjithë presin mua dhe Elin, Eli po rregullohet në pasqyrë. Dhe dua t'ju tregoj se çka kemi bërë këtu në dhomë. Bëhet sikur ka plas bombë. T'ju tregoj, edhe më vjen turp t'ju tregoj, po doja u tregoj, pse mos t'ja u tregoj, të shikoni se çfarë bëhet mbrapa një video. Shikoni pak çka kemi bërë këtu. Po xhironim një video për në YouTube që do ta shikoni, po ri këtu që t'ju tregoj edhe veshin mbrapa, që do shikoni në YouTube mbas vlogut, besoj. Nuk do ja them që tani, por e kuptua që ka të bëjë me veshje. Tani do zbresim. Sepse po presin ne të ham darkën, do dalim dhe një xhiro anës detit, do bëjmë dhe ndonjë foto normal, kështu që shihemi poshtë. Shikoni pak sa bukur është vesh njëra. Këtheu pak të shikoni. Një vesh shumë bukur, një bërë shumë e bukur. Këtheu pak të shikoni. Shikoni pak flokët. Flokët, jo para. Oshë ma bukur jemi vesh. E një shkodër normal. Dhe qifti lumë tërë këtu. Ja su patera. Karaj se. Ja se mi tjera. A me mi tjera në tjera, me thonë. Mana. Me të gjerë, me thonë. Po një një përshëndetje këtu. I që flokët të tu ashtë. Yes. Mos më meni në sytë. Ja së rica, kalaj se. Kalaj, si, kalaj se. Mara su kala. Kalaj. Grupi Shurupi. Lozdin basketbol der tani. Barove Agelo, love. Por unë nuk të pash fare si si lozje. Nuk erdha. Po po beja foto, ti nuk më prite, ike. Keni erva tani? Mërzite? Eli! Hi! Kam arruar që të rëgoj u nazën, që patë mbrem, që me propozovi Doni. Në fakt përveç ditë lindjes, kishim edhe 15 vjetorin dhe më beri durat këta u nazën. Kur kemi zgjedh ushqime, të harroj. Se e ka mendjen për të grenë, ndoshta? Mirë më ngjesi, dita fundit sot, që tregoj se çka kam veshur. Dhe tani të spresim të bëjmë check-out-in. Du të bëjmë, sepse në orë 11 është check-out-in dhe nëse më të bëjmë dhe atëherë, hamë gjë 50 euro.
până ce un aghele, ce nu pică în ghezit. E cam vën u njërë, sepse ka qëndruar djali mirë dhe më kështë kërkuar njërë që të lozit e lojrat. Shmbyllur! Hapet në orën 10, shiko ku e ka orë varë. Hapet në orën 10. Si, të këto lëna. Ati është një mouse. Nuk jam bajnë të vëjnë telefon të tyre. Po fitojmë. Ok, haj se do vim më vonë. Dita lozës apo kotë? E mirë, ha, ja të shohim. Shumë se këto ishte më thjeshta për t'i kapur. Shiko sa thjeshta ishte për t'u kapur këto. Sensore që bërë? Unë isha vetëm. U futa në ascensor. Këthe u këtej se nuk të gjësh. Ha, më thuaj. U futa në ascensor. Po? Edhe nuk shtypeshin butonat. U mbyll dera, shtypja butonin që të hapeshte dera. Po? Nuk hapeshte. Po, edhe? E pasaj unë u bëra me nerva. Po? Edhe mora duart e mija. Ha? Edhe hapa këshu. Ta një që të besoj unë? Po. Beto? Për zotë. Kështu ke bërë ti? Ashtu e bërë. Të cilë ascensor? Ta mdoj në pizzeria. Vërtetë, në treme? Jo. Orkizo? Isha me nerva, orkizo. Doja ta mbyllja video në fakt në dogan kur u kthyhem, sepse gjatë rrugës po gisja makinën dhe nuk e mbyllja dot. Dhe thashë ta mbyll kur të arrim në dogan, por atje na ndodhi diçka e papritur.
Na kërkuan, duke qenë se unë dhe Doni kemi vaksinën, jemi të vaksinuar të dy, por Donin dhe testin, tamponin, PCR-n nga fëmijët, sepse datën 6, pas ka dalë ligji, që Shqipëria nuk pranon njerëzit pa PCR, pa testin, do më thënë, dhe nuk e dinim. Dhe na thanë që të kthehemi në Ulqin ose diku që të bëjmë një test PCR dhe pastaj të kthehemi dhe të bëjmë të kthehemi domethënë që të vullosim pasaportat. Pra na ndodhi kjo, ishte papritur, na u për çfarë Terezia dhe ta keni dhënë parasysh që Malizi tani kërkon tampon dhe për të vajt andej, por e kërkon dhe Shqipëria kur kthehet dhe kushdo që do të vi të udhëtoj të vi në Shqipëri. Të jeti përgatitur sepse do ju kërkojnë testin. Erdi fundi kësaj videos, faleminderit shumë që na ndoqët. Mos harroni të bëni subscribe dhe like nëse ju pëlqeu kjo video dhe shihemi në videon e radhës.